Unë rjetë e mija si e vlat temin i kom, edhe i du shumë. Pi mojshe edhe në foto këte, Po, e i moj, paske kjaf për ka qefe. Ti e je martu, Una? e, Ju halo, dhe në kisme. inshallah, inshallah zatet kismet hajret. Viq me mësit, asë e kum po, asë më ka po. Unë i kom katër qika, krejt i kom me mësit. Anë mikin më se posha, sa të marov nesër prishu. Për qika të reja i përësis 400.000 henet me nën. Për gjithë krejt këtu i në konë. Atëherë para lufte na kanë majt, në luftë na kanë majt, mas lufte na kanë majt, plus tjera shtete krejt na kanë nimu. Edhe tash A, po të kthej pak në ku, tregëm kur je martu. A je konë me mësit, a e gjitë e ja, vetë? mësit, Veç me mësit këtyne. mësit. Tash për 73 vjetë, viq me mësit. Edhe qashtu a kon koha atëherë. Kush? Vallahi, një mik i jemi, një mik i jemi ja kanë angazhu, i djalit mingjës, edhe tani shkon kismet. Asë se kum po, asë më ka po, E tani a veç mikja kom ka po. Që kështu do kur e pe? Pa i mirë, mirë, mirë vallahi, atëherë i motra ko ma mirë. Se pa ka pas kujdes dikush, prindi ose miki ose kojshia ose doja, suku për veti. E tani në dorë senet ma mirë. Tash, unë i kom katër qika, krejt i kom me mësit i kom. Edhe qika me mësit. Edhe qikat me mësit, E, ma mirë më nuk ka qysh. a ma mirë me mësit a me gjitë vetë? Se çka nëse me mësit nuk i pëlqen dohet, lën fajtur ty? Të pse ma ke gjitë? Po, fajtor ashtu je. Edhe me gjithë vetë, që tash shumicën nuk bëshë, unë kom përjetu shka mas, që 73 vjetë, ku mojtë familjen e krejt senet i di që shkojnë. Tash, me viro keq, të babat më pas përtite, më pas re, se kësha bo unë ato. Miro mirë dita unë. E unë të kotat i kom rahatu, tana kanë fëmi, tana janë mirë, se tash njerëz, ma mirë se evladin, kërkush s'ka që me po prindi, as vetë vetën. E çka do të thët gruja për burrin? Gruja për burrin duhet me kom mret për gruan, edhe gruja për burrin duhet me kom mret për që i shujni. Krejt jetën ki me qu me to. Anë mikin më se posha, sa të marov nesër prishu. Djali për martesë, unë që ditë në këto. Djali për martesë, qika për martesë, shkon në ndahet. A ka sen ma shtire, se ka sen ma morre. Po ndohen shumë. Për ditë. Po çdo ditë po ndohen. Për ditë, unë mund të shtë, edhe djemë t'i kum martu, ton janë mirë. Për qika të reja i përësis 400.000 henet me nën. Le të menojnë para se me mu martu, a? Para se të mu martu, edhe ku të martuen. Po. Anë mikin më se posha, mu martu 2 herë, 3 herë, 5 herë. E për djem, a kini mesazh? Edhe për djem kom A i la fajtor ti djem ta qika? Pasha që po ndohen, Zotin. ha? Njeri si qika si që do mu martu, duhet me menu si për trup të vetin për burë. Kuro të krejt rash mirë, kuro, dukat, kuro, o kallaj, sa dukat, o. Po një qik ose një moshkull, që është edhe një qik, që e ka vetë që e ka, ose prindi e ka feju, që se këshu është, sikur vetë vetën, maskot, as e qik, as e djalë. E për këto të reja të nuse që s'po dojnë me jetu me vjerri, po i shtin djem të mundo. Keq shumë, se ajo Po, qyna? duhet me qitë dorën në zemër. Prind ka edhe ajo, qysh duket prindin, mos ta respektu burri jëtë ose, me thonë hajtë ose, edhe për vajza që ashtu, duhet me menu si prind vetin, edhe e ki se evlad, unë rjetë e mija si evlad temin i kom, edhe i du shumë, edhe mu dishka nuk jam në mene që shka tha, shka boni, u jap duke, jo veç atyne, po qikat në qikat mija si unë, kur ishit në përshitore, në përanena të punu. Dhe me thonë, i dënë rejat nuset e tua si qikat. Vallaj si qikat e mija. Nuk di mi to. E thirin në telefon se janë do jashtë, do këtu e, një kom këtu, aja kom pak, një burri vetë së në gjojë ke punë, tash mirë edhe ajo, E sa nuse i ki? i Sa kom reja? tri i kom. Tri reja. Tri reja. Cila? Cila është ma, ma për qefi? Tri, atë një cila është mi pos? Vallahi, mi deshti du tana. Po, unë pe di, s'po them që si dhe nëse respekton. Po njënën pak ma, ma, ma për qefi, ma... Këto të renë që tash e këna marrë, e du pak ma shumë se është. Cila ke vogla? E, vogla. E, të vogla. Po, e bili hale, leta që kanë heq, a shku me burrë vetin që tash, edhe burrin e ka të mirë, jo që unë djalin jam, po, po. i kom fëmijën e mirë. Qefin s'ta prishin kurrë. Ja, që për atë kam, këtë renë e modha, kom se djali i madha kanë shkatru për gruës, por, që që kemë gruatina, djali i madha. Mm, që pi mojshë edhe në foto këtë, po e moj, paske për qefe. Po e përrit venën që këto mu pa marrë, po. Djalin e vogël e paske për qefe. Nera ju shumë. Faleminderit shumë. E, i parasysh qikat e djemt që të kanë 100.000 parë menë. Janë të alonë krejt, si qikat, mos ta merr njërin qoftë, po. mi lonë fëmin, pa bo, pa nonë, pa, mos me ditë, se nesër dhe aj, kush e merr mëra djalë, që ka menë, ose që atë qikë që i ka bo 20 vjetë ato, po nona saj, pej, pi babës saj, Pa ka sen ma... Pa flasi për qikë teme, si... Unë i kom qikat e mija, po kur vinë të une, kom qe me pas respekt. Mos më hajde me senet pa përshtasme, se kinë ku vjehrrin, ose burrin, ose... Të unë s'kisha me... Si jem prindi ytit atëhere. Po kom qe me shku të qika është lirë. Edhe ai që e ka qikën dikun, pa marrë parasysh. A është njeri madh, a i vogël, a ka men shumë, a ka ma paka. Edhe ai duhet me shku të qika është lirë, se jo, mos me pas tyrë me shku. Një fsha mirë. Me ti e je martu. Una? E. Ju halo, dhe në kismet. Inshallah zatet kismet hajret. A ki kënë? A e ki naj kënë të? A? A e ki naj kënë me ma gjetë? A, pa, ku me gjetë për ty, ma bi, dytë ka këtë mirë? Unë, pa është i martu? Kanë besim njerëz shumë mu, parasiti njerëz, dhe Allah hile gjoma për djala, për qikë. Dikon... është i martu, sa anë është edhe martu? E, po edhe ti, inshallah, një paq met, edhe kur unë rrafsh kajtë të kalajmi, të kësha lutë, edhe burrin me, me bon si vetë. Mirë, jo me... Po, po me ngu, aj me ngu ty, edhe nështë asë nga pak, Se nesër fëmijën kimi bo, duhet me menu të fëmija. Po. Edhe nëse ti bon probleme e të sheh fëmija, po duhet pak rrafsh me vëndësene, mas me kotë noja. Po,.